Në qendrën e numërimit dhe të rezultateve është duke vazhduar dita e fundit e procesit të rinumërimit të vendvotimeve për të cilat është vendosur me erë nga ana e KSZ-s. Në proces të rinumërimit kanë mbetur të përfshihen më pak se 60 vendvotime që i takojnë 3 komunave, Prishtinë, Suarek dhe Shtërpës. Procesi i rinumërimit do të përmbyllet gjatë ditës sotme, ndërkaq lidhur me rezultatet përfundimtare, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në ndërkohë do të caktojë mbledhjen e radhës, ku në rand të ditës do të jetë shpallja e rezultateve përfundimtare dhe për këtë do të njoftojmë me kohë.